Profesorii americani Daniel Server ka thënë se herën e fundit që ka folur me presidentin malazez Milo Djukanovic, i kishte thënë se i mungonte vetëm një gjë, një opozit pro-europiane që do të mund të punonte me koalicionin e tij në pushtet. Në zgjedhjet e të dielës, kandidati për president Jakov Milatovic fitoi me 60% të votave, duke mundur Djukanovicin pas një dominimi politik në Malë të Zi. Milatovic drejton një parti me emrin adekuat Europa Tani dhe ka karrierën e duhur profesionale. Ai ka qenë ministri i ekonomisë pas një përvoje në banka të ndryshme private, si edhe në Bankën Europiane për Rindërtim dhe Zhvillim. Ka një diplom të Oxfordit për ekonomi dhe ka kaluar kohë në SBA dhe Austri. Por ka arsye të forta për të dyshuar. Mbështetësit e Milatovic përfshin segmentin pro-rus dhe pro-serb të politikës malazeze. Shumë kundështuan pavarësin dhe antarësimin në NATO. Disa festuan me flamuj serb, jo malazez. Këta janë nacionalist etnik serb dhe janë të indinjuar me pakicat e Malit të Zi, të cilët kanë mbështetur prej kohësh Djukanovicin. Edhe nëse Milatovic është serioz pro-Europës, nuk është e qartë nëse ky do të jetë drejtimi në të cilin ai mund ta udhëheqë vendin. Zgjedhjet parlamentare janë planifikuar për në 11 qershor. Rezultati ka të ngjarë të përcaktojë nëse Europa Tani mund të japë rezultate. Dritana Bazovic, kryeministri aktual në detyrë, shpreson të udhëheqë një koalicion centrist. Por vetë Abazovic në të kaluarën ka qenë i lidhur me partitë politike proserbe. Ai nënshkroi një marrëveshje që privilegjonte kishën ortodokse serbe dhe u ofrua me Beogradin, ndërkohë që ju ofrua edhe Washingtonit e Brukselit, si një reformist i sinqert me orientim perëndimor. Malizi ishte derivon kandidati kryesor i Ballkanit për antarësim në BE. Tani presioni dhe stimujt perëndimor do të jenë i etik për të siguruar një rezultat pro-europian. Pakica nacionaliste serbe në politikën malazeze është e madhe dhe e financuar mirë. Rusët do të përpiqen ta përdorin atë për të destabilizuar NATO-n dhe për të elmuar marrëdhëniet me BE-n. Hetimet tepër të nevojshme për korrupsionin do të vënë dyshim shumë në ish koalicionin qeverisës dhe do dëmtojnë perspektivat e tij. Alternimi në pushtet është testi përfundimtar i çdo demokracie. Mali i Zi deri më tani e ka kaluar, për ironi për shkak të Djukanovicit. Ai menaxhoi me mjeshtri qeverinë tranzitore në dy vitet e fundit. Tani që Djukanovic do të jetë jashtë skenës, Milatovic duhet të synojë të bëjë gjithashtu, duke mbajtur vendin të ecë në drejtimin europian, por sigurisht nuk do të jetë lehtë.